Ey. Olsi. Nisë me quna të mi unë e prap. Apo sa fat, menimet të tuja ti mos për asome. Menimet e mija që une po jap. Daloj prej atyne, daloj ka muzika dhe ato qa flasu. Në nuk e kryoj këtë përshale për bytë dhe pse biti duket që o me bas. Menimet e kota që mu më në mkapin, ata nuk vërpojnë veç po luta për fatin. Si me na shit, si me na ble, amo prap nuk e dalin do t'fakit. Am ballin plane konkrete, ej, shumë i vërtetu në këta kanë urejtje. Edhe pse vetë manjak për i popu një mundra me keqe reperave. U, dihet formula këtu plani zbatohet, ashtu nuk kuptohet ka bota. Ripozicionin ti bos ka logardi se ne nuk i dim to manovra. Harroje muzikët të zitë profesioni se to ka ku e su kamina. Do qevit për muse unë saher ka lojk të omina i qakti vizoj meri ma Zduke normal që unë atuke si bisha. Palimit energjia dhe pse s'mari viza. Thiri këta që unë au gati ekipa. Unë gjitë me to rri aty ku isha. Komitet e qarta dhe shok të vërtet. E ardhja frigohet nga unë qa do ketë. Për dit e për dit po munohem me shit na idet. Avancume më ndryshtës e tjertë. Zodhe me shprej ato që une jom. Me këtë rritëm i popi dhe flowin që kom. Vetë lu bëj, kunja nuk qoj. Veqë di se që kom dhe nga mosha daloj.